Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha ka hedhur akuza të ashpra ndaj qeverisë gjatë një deklarate për mediat, duke e quajtur platformën e re Pasqyra Albania një mur mashtrimi për qytetarët dhe një tjetër mundësi për korrupsion. Sipas tij, kreu i qeverisë është i rrënuar nga frika e largimit dhe çdo nismë e re synon përfitime financiare, njësoj si rastet e mëparshme. Pasqyra. Po pasqyra është që tani është e verbër. Është një mur për të mashtruar qytetarët. Edi Rama i damkosur botërisht dhe kombëtarisht. Besoj e keni marrë vesh. Temperaturat e urrejtjes kombëtare ndaj Edi Ramës janë më të larta se temperaturat e mjedisit. Urrejtja kombëtare ndaj tij nuk ka termometër që e mat. Por e tillë po bëhet urrejtja ndërkombëtare ndaj tij. Dhe ky një herë nxjerr besën, herë tjetër nxjerr ndorjen, herë tjetër nxjerr kanunin, herë tjetër nxjerr këtë dhe tani nxori pasqyrën. Kush i beson atij? Cili, cili, cilin korrupsion më thoni ju mua? Cilin akt korruptiv parandaloi Diella? Zero. As ekziston as dhe një çip. Ka zero inteligjencë, urtësi artificiale Diella. Pra, pasqyra e Edi Ramës është mashtrimi i fundit i tij. Sepse, siç e shifni, është i rrënuar. Në fokus të deklaratës së tij ishin gjithashtu çështjet e koncesioneve të aeroporteve, duke përmendur situatën në Kukës dhe projektin e aeroportit të Vlorës, për të cilat ngriti shqetësimin e kostove të larta për taksapaguesit shqiptarë. Aeroportet e Edi Ramës janë më keq se djegësat e tij. Në një akt skandaloz të paprecedent, Edi Rama vendos që problemet midis dy partnerëve privat në aeroportin e Vlorës të zgjidhen jo si në gjithë botën me rrugën gjyqësore apo arbitrazhet, midis tyre pa patur asnjë implikacion për shtetin dhe takspaguesit, vendos të bëhet palë të prish kontratën me Pacollin. Prishja e kontratës me Pacollin nxjerr Edi Ramën dhe lubinë e tij lakuriq para shqiptarëve se ato janë aksionerë. Në lidhje me sesionin e ri parlamentar të muajit shtator, kreu i demokratëve theksoi se bojkoti është i përjashtuar me statut nga Partia Demokratike, ndërsa mbeten të hapura opsione të tjera politike në varësi të zhvillimeve.